Mirë se erdhët të shkëndi ekselenza, si çdo të mërkurë këtu në Villa 24, këtë vit sigurisht e nisim me student të rinj, me një ambicie të madhe për tyre, me një ekip energjik, me gjitha të sigurisht nuk mungojnë edhe student nga sezoni kaluar, që s'ka përfunduar ende studime. Do doja të përshëndetja studentët të cilët i kanë dhënë emër kësaj rubrike, ata të cilët kanë qënë në sezonin e shkuar, dhe uroj pun të mbarë dhe sukses se kudo që janë. Ju prezentoj tani me studentët e këti sezoni. Igli Tola, që vjen edhe nga sezoni shkuar, mirë se vjen Igli. Mirë se gjitha Niki, është knajsi gjithmonë që të rikthehem te këndi. Këtë vit filloj masterin, përsëri pa fakultet ekonomik, për financë viti parë. Knajsi që e këtu me ne, edhe këtë sezon. Gjoana Zhlima, përshëndetje, mirë se vjen këtë sezon në këndin ekselentës. Ashtë knajsi për mua të jem në këtë kënd, edhe studim në fakultetin e drejtësis, Universitetit Tiranës, hitem viti 2 bacalorë. Kënaqësi që jemi ne, Gjoana. Renis Vangjelaj, përshëndetje, mirë se vjen Renis. Përshëndetje, dhe për mua është kënaqësi shumë e madhe të jem në këndin e ekselencës, për herë të parë për fillimin e këtij sezoni, po jo për herë të parë për gjithë në këtë rubrikë. Në këtë rubrikë normalisht. Un jam tek Fakulteti Luarasi dhe jam në vit 2 dhe studioj për financë. Kënaqësi Renis që edhe ti në këtë sezon, Mikael Metushi. Përshëndetje Mikael. Përshëndetje. Pikë parë, faleminderit për ftesën edhe kënaqësi të jem këtu studio. Studio shumë e ngrohtë. Ndjehem mirë, faleminderit. Faleminderit. Në fakt kjo është një rubrikë për studentët e ekselencës, për t'i promovuar dhe për t'i dhënë atyre një mundësi për t'u integruar mes jush, kudo, për t'i njohur dhe për t'i dhënë mbështetjen. Këta janë më të mirët ka të tjerë dhe do t'i kemi përgjatë gjithë këtij sezoni në mënyrë që të bashkëbisedojmë me personazhet që i përcjellim dhe i sjellim në këtë studio. Do doja të ndiqnim fillimisht insertin e dhe përmes tij të zbulojmë sigurisht personazhin që kemi vendosur të nisim dhe të çelim këtë sezon të këndit të ekselencës. U lindë në Tiranë më 17 dhjetor 1979. Studimet bachelor i ka kryer për shkenca politike në Grand Valley State University në Michigan të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Më pas përfundoi studimet master në Mbretërinë e Bashkuar. Ai hyri në politik pas një angazhimi të gjatë në shoqërinë civile, organizata ndërkombëtare dhe media. Një aktivist i shoqërisë civile, themeloi Lëvizjen Mjaft, të cilën e drejtoi deri në vitin 2007, si dhe ka drejtuar lëvizjen G99. Ju bashkua iniciativës për stabilitetin europian, një organizëm kyç në promovimin e zgjerimit bashkimit europian. Në vitin 2011, a i ju bashkua kryesisë Partisë Socialiste të Shqipërisë si sekretar për rinin dhe emigracionin. Në zgjedhjet parlamentare të vitit 2013, u zgjodh deputeti Qarkut Gjirokastër. Ish minister i mirëqenies sociale edhe rinis në shtator të vitit 2013. Beteja për të rikthyer Bashkinë e Tiranës së Majtës ka qenë për të një sfidë, sa personale, aq edhe politike. Pas 10 vitesh lidhje dhe 4 vite bashkëjetesë, kryebashkiaku Erjon Veliaj dhe Ajola Xhoxha i thanë po njëri tjetrit 6 shtatorin e vitit 2014 në ambientet e Kalas së Gjirokastrës. Mirë se erdhë, zoti Velia. Kënaqësi që ta nisim sezonin ton me ju, me qytetarin e parë të Tiranës, me kryebashkiakun, që shpresoj që edhe kjo bisedë të jetë në atë, le të themi, dëshirën tuaj për të bërë akoma më shumë për Tiranën. Ju falenderoj për ftesën, ju uroj shumë sukses, edhe më rezulton që nga ato gjërat pozitive që ndodhin në qytet, kështu që pa çfat. Gjithmonë me këtë pjesë lidhni qytetin, në fakt e keni pikë të dobët. Është dashuria ime. Si ju kur binin dashuri, marroseni mas dikujt ose edhe unë jam marros mas Tiranës, është ca e quajnë obsesion, po unë besoj nuk e bën dot një punë mirë, po nuk e deshe shumë. Kështu që ky është një lajm i mirë për në qytetin e Tiranës. Ky është lajm i mirë, është lajm i keq për ata që punojnë me mua. Ditë natë 24 orë, kështu që ndonjëherë duhet të jem pak edhe më diskret. Mbas një ore nuk çohen më emailë dhe porosi për punën dhe jo çdo gjë që sheh duhet bërë në atë moment, mund të presë edhe mëngjesin tjetër. Zoti Veliaj, që po, e nisi me Iglin. Mos fillojmë direkt në politikë, sepse është dhe orari që nuk në e lejon.
Jemi një kuadër të studentëve ekselent dhe ju si kryebashkiaku ekselent, mund themi, si e kujtoni periudhën tuaj studentore pasi keni pasur fatin të keni eksperiencë studentore në dy nga vendet që janë elitë për sa i përket universiteteve, si SBA-ja dhe Mbretëria e Bashkuar. Varet nga përkufizimi. Nëse përkufizimi të qenit student i shkëlqyer është që të shkosh në çdo mësimi, në çdo seminar, të jesh me të gjitha notat e shkëlqyera, unë them që është i pamjaftueshëm si definicion. Absolutisht. Besoj që notat janë të rëndësishme, besoj që pjesëmarrja është e rëndësishme, besoj që një shkollë akoma më mirë është jashtë mureve të shkollës. Dhe ajo që kam bërë shumë kur jam që studentësh kam udhëtuar jashtë masës. Sistemi amerikan ose edhe ai britanik ku profesorët janë pak më të relaksuar, nuk kanë këtë distancën sterile që ndonjëherë kanë profesorët në Europë, funksionon politika e derës hapur, funksionon politika e të pirësh një gotë birë me profesorën ose profesoreshën tënde. Një situatë më liberale. Kështu që në këtë sens, profesorët ishin më shumë mentor të një studenti i cili mund të përmbushej patjetër nga ora mësimit, po edhe nga një eksperiencë që kishte jashtë. Unë studioja marrëdhënie ndërkombëtare dhe shkenca politike dhe kam udhëtuar shumë. Një vit e la shkollën mes, sepse shkova në fillimisht në Peshkopi me kampet e refugjatëve aty, pastaj në Kosovë, aty mbusha 20 vjet dhe u riktheva në shkollë për të mbaruar 3 vite të tjera. Vitin e fundit të shkollës e kalova pothuajse në Ruandë, ishte momenti për të shkruar tezën dhe kam udhëtuar shumë në zonën e Afrikës Lindore dhe për intervistat. Gjykata e krimeve të rënda të Ruandës ishte në Tanzani në atë kohë. Dhe për mua kjo ishte eksperienca. Pra eksperienca dhe gjërat më të mëdha që mësova ishin jashtë klasës. Sigurisht kur këto i sjell pastaj në klasë dhe pastaj diskuton vendimarrje të ndryshme që sollën gjëra të mira apo gjëra të këqija për një grup caktuar njerëzish, pastaj merr edhe më shumë vlerë se sa kur e ke vetëm teorike. Nëse do jepja unë një rekomandim për gjithë studentët është siguroni që mësoni po aq shumë jashtë klasës se sa mësoni në klasë. Pra një fill për ne. Nëse mund të vlej. Pra ky është rekomandimi, pak a shumë e t'i kthejmë periudhës rinis tuaj që ju jep një rinis sot me pra. Shiko, kur ne kemi qënë në universitet, dhe jam bështu me shumica e generatës time, stresim i madhi ishte vizat, transporti i shtrenjtë. Sot shumë për këtyre barirave ka rënë, pra është më katë sot t'i jesh i ri dhe mos të eksplorosh, mos marrësh një euro pas t'i i për shtrenjit dhe vetëm të eksplorosh. Sot, kur ka low cost udhime, është realisht më katë mos dalësh nga ajo kafja, lagjera, atia, grupi i kalçetos, shokët e tu të gjimnazit dhe të universitetit. Shoj që shumica njerëzve kalojnë 90% të jetës tyre me të njëjtin grup njerëz dhe të njëjtin ekosistem. Nuk mëson dot kështu. Mëson duke parë se si kanë bërë të tjerë gjërat, çfarë rrotullon botën, i vendos pak gjërat në perspektivë. Shumë ajo që un kam vënë re është që ne në Shqipëri marrim veten shumë seriozisht. Ne mendojmë që nga në Teresa po nga Jezu Krishti te ata që shkuan hën dhe tek aksi botës gjitha kalojnë mespërmes Tiranës. Jo çdo gjë, Shqipëria nuk është qendra e botës. Ka disa merita, ka disa njerëz të shquar, po sa më shumë shikon botë, aq më pak e merr veten seriozisht. Dhe un them që një lloj autoironie dhe një lloj vendosje në kontekst të gjërave që ky hyni me gjithë dramën që prodhon në thelb është një fshat i madh. Nuk është ky qendra e globit. Dhe kur vendos gjërat në perspektivë, je dhe më i përgjeshëm se çfarë peshe kanë gjërat dhe çfarë realisht meriton të jetë dramatike dhe çfarë është diçka që me një vendimarrje mund t'i japësh drejtim pa histeri të madhe. Po, Xhana. Zoti Veliaj, me qënë se ju jeni, keni qënë më sakt një student cili i keni kryer, ose më sakt keni formuar profesionalisht jashtë, cila është ajo gjë të cilët ju ka munguar vazhdimisht nga Shqipëria, që ju ka bërë që nuk jeni në vendin tuaj, ose që nuk ju keni hasur vështirësi? Unë e kam thënë njëherë këtë përgjigje dhe... Si ju pas kemi ndjekur? Jo, po ajo që duhet të sqaroja është që ne jetëm në shoqëri të trollcave. Pra, ti mjafton të thuash diçka që provokon një debat dhe ke një qenëri trollcash nga këta që rrinë të ditën në internet dhe të nxjerrin jashtë kontekstit. Dhe ajo që kam thënë atëherë me shumë respekt për ata që janë emigrantë, por unë personalisht e kam ndier që është më mirë të jesh motor në vendin tënd sesa rondele në vendin e dikujt tjetër. Rondele në kuptimin e një makinerie të stërmadhe, Shtetet Bashkuara të Amerikës apo Bashkimi Evropian, një makinerie stërmadhe. Pra, më mirë një student i shqiptar i fshat se i fundin qytet. E thon tro. Pra, por fuqia që ke për të marr vendime që sjellin ndryshim në një vend që është vendi yt, sigurisht nuk krahason me një vend tjetër ku ti gjithmonë do jesh i huaj, gjithmonë do jesh emigrant, gjithmonë
do shkosh deri në një farë niveli, po vetëm për faktin që s'ke lindur aty, as nuk zgjidhesh dot në vendimarrje të lartë. Pra në këtë sens, ajo që mua më ka munguar është një njeri i talentuar do bin më të madhe për të bërë ndryshime historike, them, e ka ke vendi vet. Aty ku realisht mund të jetë një gjenerator, sesa një vide vogël në një makineri të stërmadhe. Dhe për kë mendon pak përpara se të bëhet troll, edhe të filloj ta shaj, për kë do mendon pak në këtë logjik, e pranon që kjo është e vërtetë. Po, Renisi. Me sa kam lexuar për ju, ju keni bërë punë të ndryshme për të siguruar të ardhurat për të vazhduar studimet jashtë. A ishte Amerika ëndra juaj më e madhe? Ëndra ime e madhe ishte që të kisha një arsim që më sfidonte. Gjithmonë kam pas dëshirë të thoj, unë jam larguar nga Shqipëria, kam qenë 10 vjeç, për arsye komplet familjare. Humba babain atë kohë, në vitin 90-91 në Tiranë, bajmë në Markat, kishte vetëm qepujka, pra vetëm konserva, qepësh, të vogla. Vafri ekstrem. Asi gjë. Dhe për këdo njeri që kam dëgjuar që e përqesh, dike që ka punu kamarierë, që ka shitë treg, që ka pastruar banjët, që ka bërë punë të rëndomta, portë të ndershme, s'pari duhet të kuptojnë që kushdo që ka jetuar jashtë, i ka bërë këto punë kur ka qenë student me patjetër. S'ka as diploma as gjë, patjetër do punosh kamarier, patjetër do lash pjata. Për sa kohë që kjo është një punë ndershme, unë them asnjë s'duhet të ketë kompleks. Ta ngërliku që ne shohim shpesh në Tiranë, ku njerëzit thonë s'ka punë, s'ka punë, dhe këtë e thon duke ne tërkon kafe. Kjo është me ta fyë inteligjencën në mënyrën më superiore. Kështu që në këtë sens, unë i them gjithë të rinjve, karakteri nuk formohet në klasë. Karakteri formohet në marrëdhënie me njerëz edhe në këtë lloj punësh. Edhe kur ishte fushata dhe kundështarë thoshin, ama ky që shit, ky që ka pas shit fiq, ky do bëhet kryetar bashkie. Dhe në fakt, atë dashuri për pazarin e ri, për njerëzit që punojnë aty, për mënyrën e shërbimit, jo në trotuar, po në tezë. Pra shumë prej atyre gjërave unë kam mësuar që në atë moshë. Pra është vërtet kjo histori e fiqme se ti kryetar. Super e vërtet. Edhe duhet konsumoni sa më shumë gjëra ke pazari i ri, sepse po ndihmoni njerëz që nesër mund të bëhen dikush edhe pse kanë një fillim modest si shitës në treg. Që të largohemi nga e kaluar, të themi në aktualitet. Tash me jeni kryetari i parë. Do doja të bëja edhe një pyetje për periudhën e rinis, pse jo? Patjetër. Që të qëndrojmë pak këtu. Do doja të dija, unë nuk kam ndjekur disa herë, ndoshta shpesh, dhe ju keni përmendur që shokun krah mbaj afër, me këto mund të punosh nesër. Me sa kam unë informacion, punojnësit më të lartë administratës së bashkisë janë miqtë tuaj. Por, njëkohësisht janë edhe miqtë tuaj të kaluar. Pra, a është e vërtet ajo që keni thënë, pra miku mbaje afër dhe dua ta kem pyetja, puna që keni bërë me miqtë, a është ajo punë produktive që ti dëshiron, pra miqtë e kanë kryer punën siç duhet? Spari të pranojmë diçka që unë nuk kam ekskluzivitet te kjo filozofi. Mjafton të shikosh sot, le të themi, senatori më i gjatë i Shtetit Bashkuar të Amerikës është John McCain. Miqtë e tij më të ngushtë janë gjithashtu senator, kanë qenë gjithë në të njëjtën skuadër në Vietnam, kur kanë qenë 20 vjeç. Pra, ky është një parim që funksionon kudo në botë. Nëse në për dikë që punon në televizion. Fal, pa dashur ti heq aftësit, janë njerëz që unë njoh pak a shumë. Thjesht po dua të sqaroj pra që filozofia e të punuarit si grup është një filozofi e suksesshme kudo në botë. Dhe arsyeja pse të përmenda që McCain është në Senat me të njëjtë njerëz që ishte sflas batalion, divizion, e njëta skuadër, platun që quhet, e njëta tog me njerëz që kanë qenë në xhungël në Vietnam janë sot gjithë në Senat. Por kjo s'duhet preki kriteret e meritokracisë. Aspak. Thjesht ajo që po të them është që kjo është një lloj pune ku dy janë kriteret, aftësia dhe besnikëria. Sepse në momentin unë njoh shumë njerëz të aftë, por që s'jan fare besnik, që nuk të mbajnë krahat, që nuk solidarizohen kur ti ke nevojë. Jo, nuk bën kjo lajm. Secili prej nesh bën një analizë dhe i vin emrat e jetës vet në këtë aspekt. Dhe unë them që në një punë të tillë që është delikat, po edhe këtu, nëse ky ambient gazetar ishte vetëm e bryla dhe njerëz që tërkohon shesin njëri tjetrin dhe që tërkohon emetojnë toksina për të tjerët, secili pastaj është një ujk i vetmuar dhe ne të gjithë jemi në një xhungël. Një fatkeqësisht një pjesë e madhe e shoqërisë tonë funksionon si kjo xhungël. Fakti që kjo që bëjmë ne bie në sy është se ne funksionojmë me kod komplet tjetër. Ku unë them patjetër taf, po patjetër dhe besnik. Zoti Vili, besoj që ideja është mos ketë abuzime kur ne kemi një bashkëpunëtor. Besoj që nga kohë më jashtë kanë kaluar tani 15 vite. Shumë. Unë në çdo stacion të jetës time kam punuar me koleg të rinj. Edhe besoj që si koleg që rritemi bashkë,
dhe që kemi ndarë përgjegjësi bashkë, dhe që kemi bërë betejë bashkë, që kemi fillimisht humbur bashkë përpara se të fitojmë bashkë, them që i kemi kaluar të gjitha etapat e asaj që quhet pjekuri. Shumë njerëz mendojnë që pjekuria ose aftësia vjen nga fitoret, në fakt vjen nga humbjet. Dhe un kur humba gjithçka në vitin 2009, un aty kuptova realisht kush ishin miqtimi të vërtet. Kush ndonte vetëm me çemi tek miq zoti Veliaj. Kush është miku yt më i mirë? Më besniku. Po më i ngushtë. Kam një grup miq me cilët për shembull me Art Mazniu dhe Endri Fugun i mirë ritur që fëmijë. Dhe me Marinela Likën. Ne kemi qenë që adoleshent. Dhe le të themi janë miqtimi të fëmijërisë. Por siç e thash, ndërkohë që ne punojmë në një atmosferë siç është Bashkia e Tiranës, jashtëzakonisht miqësore, për ata që punojnë me mua, din farmi që unë jam shumë i rrept dhe ndaj shumë mirë shoqërinë nga disiplina. Nuk i ngatroj këto dyja. Është shumë mirë kur je mik me njerëzit të cilët i ke bashkëpunëtor. Pra ne festojmë ditëlindjet e fëmijëve të tyre, përvjetorit e tyre dasmave, kur shtrohen në spital, kur kanë një sebeb tjetër. Kjo është pjesë e një ekosistemi ku njerëzit vinë me dëshirën punë. Njerëzit nuk punojnë vetëm nga rroga, njerëzit punojnë dhe për një çështje misioni. Fjala vjen, organizata më e madhe sot në botë, vullnetare, është Wikipedia, ku njerëzit punojnë me orë tëra për informacion dhe askush s'paguhet asgjë. Pra njerëzit nuk punojnë vetëm për rrogën, punojnë edhe për këto gjërat e tjera. Kështu që ne krijojmë këtë lloj sistemi, po unë asnjëherë nuk e ngatroj. Dhe shpeshherë më është dashur që të heq nga puna dhe miq, sepse them shoqënia është shoqëni, po kjo punë do është një shpreh që më erdhi në mend ndërkohë që ju po flisnit. Nëse do të njohësh dikë, jep atij një status për ta kuptuar se sa i realisht është ky person që ne njohim. Ndodh kjo në Shqipëri? Shiko, i largojmë miqt kur marrim një status më të lartë? Unë s'kam larguar miq, përkundazi i kam shtuar miq, por thash nuk duhet të ngatruar këto gjëra. Sigurisht ndihmon kur ke një raport miqësie me ata që punojnë dhe nuk të keq kuptojnë kur bën një vërejtje, po sigurisht që ka një vind ndarëse kur nuk bëhet një gjë na fat, kur ka një shkelje, kur ka diçka që nuk përshtatet me ritmin e ekipit dhe ndonjëherë ata njerëz më shumë i mban të prangosur kur i detyron të rinë në një ekip ritmin e cilit se mbajnë dot. Ndoshta ata vetë do jenë më mirë nëse u aliron këtë përgjegjësi dhe i gjejnë veten diku tjetër. Zoti Velia, që të kalojmë te kryebashkiaku pa petkun e kryebashkiaku. Publiku ka interes për gjëra të vogla, si për shembull, kur e nisni ditën ju, a bëni punë shtëpie, a jeni javë në kuzhinë, gjëra që duken minimaliste por që tregojnë shumë për po i marr me radhë. Ditën e nis herë dhe nuk kam ne krenari për këtë, është komplet për arsye, jo është komplet për arsye egoiste. Ne jemi një mentalitet që kur njerëzit zgjohen dhe fillojnë atë kaloj për i kafe, a do më ndihmosh për i gjë, do më thëmë që gjëra që janë kryesisht banale, të marrë një pjesë të madhe ditës. Tani, unë kam një mirë kuptim që nuk sillem dot si anglez në Shqipëri, sepse njerëzit i kanë dhe këto nevoja për të kokolepsur, për të sajdisur, për të trajtuar si dato. Pra këtë e mirë kuptoj dhe kaloj me sportivitet. Por, kam kuptuar që t'jem eficient, më duhen 2-3 orë komplet vetëm, para se zgjohen tjerët. Pra para se të filloj atë kaloj për i kafe, a jetë në qikë në zyrë, se është në shumë. Për të zhenë 6? Kështu që zgjohem 6, jam punë 6:30 pa i qerek. Kam një 2 orë vetëm, për para se të zgjohet qytetit dhe të fillojnë këto ndërhyrjet. Dhe e bëj vetëm për arsye egoiste, nuk kam asnjë, nuk është një arsye për të qenë krenar. E bëj sepse kam gjetur si një alternativë për të shpëtuar nga tollovia e ndërhyrjeve, emailëve, SMS-ve, WhatsApp-ve që vijnë. Merreni me apo sulejo kohë? Un jam nuk ditë gatuaj dhe them që njerëzit duhet ta pranojnë për gjëra që nuk janë të mira, ta thonë në fillim. Keni tentuar apo? Kam tentuar dhe thjesht se kam atë talent. Kështu që kjo historia që je i gjithanshëm bën mirë dhe këtë dhe këtë, jo më valla, unë atë di ta bëj. Nuk bëj gjëra bazike. Është minus, po është plus fakti që jam i ndershëm dhe them e pranoj të dobësit. Unë këtë do zgjidha bë. Me kaq shumë punë sa keni, a gjeni kohë për familjen? Për ta besuar mikun, doja të thoja që ju jeni njëri që punoni shumë, kjo është e dukshme. Edhe si që tha, të njësni punën, është herët në mëgjes, dhe i vonë darje. Ime dhe pjesa gatimit pak e shumë, që do të bëhe pyte. Drekoni, dhe më të drekon e drekoni zakonisht pra familjes, apo zhvilloni më shumë dreka pune? Këto dy vjetë në bashki, unë, për ata që më njofin, mund të kemë grënë drek një ose dy herë jashtë bashkisë. Pra, zakonisht marr një suflaqe, turp ta them, në bashki, ose i sanduiq, dhe e kaloj aty. Në momentin që dal për drek, të merr aq shumë kohë, takon njerëz,
fillojnë muhabetet, pastaj zot ja prishesh. Jo, nuk është ankesa, ankesa xhepërit, po jo, jo, është më shumë njerëz që duan të çajdisen dhe të rrin, po të merr një blok kohë në mes ditës. Kështu që unë dreka nuk është duke kurse darkën, darkën në shtëpi me Ajolën, edhe nëse kemi në një angazhim shkojmë të dy bashkë, që edhe të kalojmë pak kohë. Tani ju besoj nuk e gatuani, po shijoni. Ju pëlqen tradita, ju pëlqen cilat ku jeni më tepër? Mua më ka parë Zoti që mëngjes kur thon fjalës, sepse Ajola është e super talentuar në gatim. Bën edhe gjëra me shumë fantazi, po edhe gjëra shumë thjeshta që po ja fusko dhe Iman Bajaldi ose edhe barbunja ose gjë që këto kohë të fundit nuk e dia ka gatuar pyetën me misër, petët me misër, jo, qendot vetë. Jo, petët me misër nuk e ka. Do të marr pjatë. Shikoni. Mund të marr. Do të ketë realizuar se kam vazhdon dia. Jo. Nuk e dia kemi arritur qëllimit të zëndësojmë atë shihim, po mund ta shihni ja ka gatuar zonja. Mund ta provoj? Kuzhinës patjetër, mund ta provoj. Mund ta shihim edhe me zonën Elia. Është tradicionale. Dhe mund t'ja sugjerojmë të recetë dhe Ajolës, është shumë tradicionale. Po disa impenjative është, por që ka shumë. Ide jugut. Të gjithë mund të provojnë pastaj kolegët tan, kur të kemi përfunduar këndin e ekselencës. Dëshironi të kemi sonin papartë. Dëshironi të ftonim edhe në këndin e gatimit, por meqense morë vesh që nuk dini të gatuani, kështu që ju ftojmë që të provoni të paktën nga voçi. Ne kemi sidomos meshkujt. Duhet të rrinë ato gjëra që dinë ti bën mirë. Gjëra që s'dinë ti bën mos i prekin fare, vetëm prish. Nga komfort zona jonë. Jo. Gjithmonë duhet provosh, po pasi e ke provuar. Po, nga comfort zone, s'besoj tani gjë. Gjithsesi pa. Po them mos ta provon. Njeriu e provon dhe kur e zbulon që s'është i mirë, nuk e blen. Pa e mbaruar çfarë do të thotë që ti voti do ti velia. Kështu që po e lë mbi tryez kur të largoni. Me shumë. Zoti Velia, tani që edhe provuam gatimin e zonjës Voçi, të kalojmë në pjesën aktuale si kryetar i bashkisë. Në momentin që morët mandatin, premtuat një gjë që shumë kush mendoi që është e paraqitshme, që brenda 4 vjeçarit të parë do të arrini që mos ketë më mësime detyrore në Tiranë, që është një kishte një katastrofë përpara. Sa mendoni që është realizueshme kjo? Po deri tani jemi gjysmë mandatit dhe është arritur gjysma e premtimit. Pra, nga gjimnazet që kemi pasur mbi 10 me detyrën, sot kemi vetëm 2. Kemi vetëm Sami Frashë, edhe Ismail Qemali. Dhe Ismail Qemali. Mbajmën Çatmeri ka qenë Qemal Stafa, sot që shkolla është dyfishuar, është dita menale. Kështu që në këtë sens. E kam parasysh që jam vetë studenti i Qemal Stafës. Nëse ke parë shkollën e re, them që është dita menale. Investimi në infrastrukturë, po dhe disiplinimi kulturor. Një pjesë e gjërave është ka të bëjë me mentalitetin. Pra, gjenerata e prindërve tan është fiksuar që në vitet 70 e 80 ka qenë mirë x y shkollë dhe vazhdojnë dhe 30 vite mbrapa, edhe pse aty s'është më asnjë nga ata mësues, dhe pse mund të ketë pasur problematika të mënyrës se si janë futur mësuesët në vitet 90-2000, edhe pse me portalin në fakt më të mirë të përshkojnë ke shkollat e reja, merr pak kohë. Pra, është ndonjëherë më shpejt të bësh nga e para X shkolla, se sa ndërtosh nga e para X mentalitet. Pra kjo është realizueshme edhe për zonat periferike, jo vetëm për Tiranë. Por sot me shkollën e re në kombinat Betim Muço, është shfryr një pjesë e madhe e mësimit të detyrueshëm në kombinat, me shkollën e re të njësia 4 të Bregulumit Ardian Kloçi është shfryr një pjesë e madhe e atij stresi, me shkollën e re Hasan Dasin e cila u rrëzua ajo karakatin që ishte u ndërtuar nga e para 3 herë më e madhe, është ulur fluksi ke Fanoli dhe tek shkolla e Kuqe dhe me disiplinim shkollat kombëtare, liceu dhe baleti, shkolla e re Kosova që mbaron këtë vit dhe 16 tjera që do fillojnë, unë besoj që po të vazhdojmë me të njëjtin influencim të mentalitetit, ku t'i themi njerëzve nuk ja vlen zbori që i bën fëmijës tën, t'ulet tre kalapiç me tre veta. Ashtu të hipi furgonit mëngjes ti bir Tiranës, kuqe të rrethor, shkaktoi trafik. E njëjta situatë është edhe në fshatet e Tiranës, pasi në fshatet e Tiranës problematika është tjetër. Në fshatet e Tiranës, duke qenë se kemi një dynje drejt qytetit, aty kemi më pak nxënës dhe më shumë hapësirë. Pra, në fshatin Vërit Shëngjergjit, ku ne vërtet bëm shkollën e re, shkolla është e re, fringo, me terrene sportive, por është vetëm gjysmë e kapacitetit. Se një pjesë e madhe në këto 27 vjet ka zbritur në qytet. Pra, aty kemi problem të një infrastrukture që ka nevojë për rekonstruksion, po jo për të shtuar. Në fshatin Vilës, që është në zonën e Zallbastarit, shkolla ka 14 nxënës. Kemi më shumë mësues se nxënës. Pra, aty problematika është krejt tjetër. Po të paktën nuk është çështja e hapësirës. Pra, do arrihet që brenda mandatit. Unë besoj që jemi në rrugë mbarë, edhe përsa kohë që kemi zgjidhur gjysmën e problemit, kemi edhe 2 gjimnaze për të zgjidhur, edhe diçka më pak se 29 vjeçare, po dhe në 9 vjeçaret ekzistuese, për shembull te Dora Distria, ka qenë shkolla ime e vjetër 20 vjetori. Ish në zonën sonë. Ka njerëz që se dalin njerëz të gocat mirë nga
Por aty po bëjmë, duke qenë në një zonë mbi populluar dhe nuk ka më hapësirë, themi, më mirë shtojmë ku ka qenë puna me dru, më mirë shtojmë aty një krah të shkollës me 11 klasa dhe aq mjafton se aty vetëm 6 klasa shkojnë bazdita. Me 11 klasa ne parashikojmë dhe çardoritë të shkolla, kështu që disa herë zgjidhjen e bëjmë brenda territorit të shkollës, siç bëmë te Qemal Stafa, duke përdorur po të njëjtin terren për të maksimizuar sipërfaqen. Në fakt kjo pjesë është për tu përgjysuar për pjesën e shkollës, ishte një nga premtimet tuaj në një intervistë që dhat pas fitimit të zgjedhjeve që një prind ka më shumë nevojë për një shkollë të re sesa për një tram. Domethënë fëmia ti është më mirë që të ketë mos bëj mësimin mbas dite, mos të jetë të jemi të sinqert. Po të ishte për dëshira, mirë dëshit kishim edhe tram, mirë dëshit kishim dhe metro. Çështja është, janë dëshira tona përputhje me realitetin? Walt Disney thoshte, një dëshirë nga një projekt dallon se projekti ka buxhet, ka dhe afat. Kurse dëshira është mund të ndrosh sa dush, po s'ke as buxhet as afat. Në momentin kur ti si kryetar bashkie e di që maksimumi që arrin me buxhetin e bashkisë është 100 milionë euro në vit, dhe ky është rekordi që ne kemi kapur në. Pra, aftësisht dhe të mbledhësh, jo vetëm të shpenzosh. Nga 30 dikur, tani më buxheti është 100. Tanimi tre fish. Në fakt kemi realizuar buxhetin 110%, se kemi mbledhur edhe taksat prapambetur. Por, për sa kohë që 1 km metro është 300 milionë euro, dhe ti nuk je antar i Bashkimit Evropian që të të subvencionon. Pra i bie tre vite mos bëj bashkia asgjë, as mos pastroj, as mos sjelli ujë, as mos ket kopshë çerdhe, as mos ndërtoj shkolla, mos mbjelli asgjë, as mos asfaltoj asgjë. Për 1 km do thotë që kjo është jo realiste. Atëherë pse të premtosh gjëra për pak vota kur më njëherë zbulohet që kjo është një premtim i pambajtshëm. Kjo është shkollave, është e mbajtur. Zoti Veliaj, që po flisni me kaq pasion për drejtimin e qytetit ton. A mendon njëri kandidim në krye të kësaj bashkie tashmë që mund të themi që gati gjysma e mandatit ka përfunduar apo keni një ambicie më të madhe? Po çakullojnë zëra që nuk kam asnjë ambicie më të madhe. Nuk çakullojnë zëra që mund të jeni pasardhësi i zotit Rama, duke qenë se bashkia shëmbën si katapult. Spari, gjithë do bëjnë shpesh me punën fantastike që po bën Edi Rama, të përgatitemi të gjithë që Edi do vazhdoj ta drejtoj këtë model, ndoshta edhe më mirë, ose ndoshta edhe më gjatë. Jo, kos gjatë. E para dhe e dyta, un them ti lëm secili njeri pasionin e vet që ka. Ky qartazi është pasioni im, kjo është gjëja që dua të bëj, patjetër që dua të rikandidoj që të çoj deri në fund këto projekte. Nëse populli i Tiranës ma jep bekimin që të vazhdoj drejtoj këtë punë. Nëse ka dikë më të mirë, po bujro dhe do ndihem mirë për sa. Keni një figurë, me cilën ndonjë të përballeni përsëri. Nuk mendoj atë, se besoj që Bashkia e Tiranës tani garën nuk e ka me kundërshtar, e ka me vetën e vet. Për shkakun ne këtë vit nuk krahasohemi me 4 vitet që ndërtuan shkollë. Në vitin tjetër do krahasohemi me këtë vit që ndërtuan 4 shkolla. Pra suksesi ynë do jetë apo ndërtohen vitin tjetër më shumë se sa 4 shkolla. Pra nuk doni kandidat si zoti Alimi, doni kandidat më të fortë. S'm takon mund ta zgjidh. Nëse qyteti i Tiranës me forcat e tjera politike ka një kandidaturë që e bën më mirë, se kam fare. Dishti gatë të ballen zotin Basha? Më mirë do të ishte ai që mund kishte punuar më fort ose që premton se premton vërtet se do punojmë. Ky është një vendim që duhet ta bëjnë rivalet. Pra unë besoj që është një gest arrogance kur zgjedh ti kundërshtar. Se do të thotë që ke një vetbesim aq të tepruar saqë ke kaluar në arrogancë. Do të merresh me fenomenin, jo me personin, kjo që. Se kryetari i Partisë Demokratike, se kryetari historik, se çdo personazh tjetër. Do të thonë keni dëshirë të bëhet me zotin Basha ose zoti Berisha? Jo, do doja që të ballafaqonin programe reale për qytetin. Nëse do të bënim një, e kjo ka qenë kërkesa ime për opozitën dhe këto 2 vite. Ne mund të vazhdojmë këtë historinë shqiptare ku vetëm shahemi, edhe fyem njëri tjetrin. Ose një palë fyen tjetrën, ose ne mund të ballafaqohemi me punë. Çfarë ka bërë njëra palë, çfarë ka bërë tjetra dhe çfarë mund të bëjmë më mirë? Opozita, so, që opozita e re zoti Veliaj është lësia me cilën deri dje keni bashkëpunuar dhe kuptohet që ju keni marrëdhënie të mira me lidhet e kësaj partie. Unë për të mirën e shihni si opozita apo si partner, si të mos këshillin bashkiak. Unë për të mirën e qytetit i kam shtrirë dorën kujdo, edhe opozitës së vjetër dhe opozitës së re. Sepse besoj që interesi që të arrim disa gjëra në qytet është shumë i madh se sa interesi për të kapur ca pikë. Po bashkëpunimi me LSI si e shihni minimumi këtyre gjatë këtyre 2 viteve? E shoh shumë të mundshëm. Nëse ata, PD-ja, partitë tjera opozitare e shohin qytetin të parë dhe jo partinë të parët, e shoh shumë të mundshëm. Pasi vetëm në fundit të këshillit bashkiak. Sa ka leksuar faktin dhe punën tuaj ose ambicien tuaj fakti që edhe qeveria është në të njëjtën linjë, ëh, se edhe kjo besoj se ka qenë një pikë e rëndësishme projekteve. Sigurisht që është një mundësi fantastike për të bërë ca punë shumë më shpejt. Ti shpjegosh Edi Ramës, kryeministrit sot, po ish kryetar bashkie, një problem të bashkisë që e kap me të parën
dhe që ofron bashkëpunim, sigurisht shumë herë më e thjeshtë se sa diku që duhet t'ia shpjegosh nga fillimi, t'i sqarosh gjithë historikun. Dhe unë besoj që fakti që dhe Shqipëria, po dhe Tirana ecin me shpejtësi, është një mundësi historike që s'duhet humbur. Ndaj dhe them, çdo ditë është një mundësi për të bërë disa gjëra që më përpara kanë qenë të penguara politikisht. Sa problem, të dy e vlete. Sot i Vejdia, duhet që ndroj paket investimet për te politikës. Projekcionin tuaj të dy viteve të ardhshëm, si kryetar bashkie, për pos ndërtimeve të shkollave, të kopshave, kondensortive që kanë përfunduar, po që janë dhe në proces, o doja të dija paka shumë plane që ka bashkia, që më interesojnë dhe mua, konkretisht, a do ketë shtim të bibliotekave, një, të qëndra verinore, dy, ku të mbushëm aktivitete që i përgjigjen kërkesës kohës, dhe një pyte që ta lidhë pagës dhe me zjedhjet, që po prap i referohet paksarinis. A keni menduar në një herës, a keni menduar këto kodë, më thëmë, se sa do tjetë përqindja e pjesmare si të rinjve në këshidin bashkjak të zjedhjeve 2019? Pasi, duhet të jemi realist, përfajsimi duhet tjetë në nivele mbi 30%, si pas mendimit tim, sugjerim, to shta. Ti marim e radhë, gjë e parë për përgjigje është çështja e bibliotekave. Ne jemi momentalisht tek njësia 9 dhe tek njësia 7, edhe tek njësia 8, duke investuar në biblioteka të reja, moderne, kryesisht me një fokus të qenit një qendër rinore komunitare, pra jo vetëm një magazin librash, po një hapësirë kreative. Dhe sigurisht që ambicia finale është që piramida të jetë, le themi, qendra më e madhe rinore për kulturë, për art, për kinematografi, për libra, për ajo që quhet digital literacy, pra për njohuri digjitale, do thot coding, software design, computer programming e tjerë. Kështu që dua shumë që piramida të jetë, le themi, qershia mbitore të gjithë këtyre projekteve me rini. Ne kemi fokusuar shumë ke fëmijët, vërtet nuk paguajnë taksa dhe nuk votojnë, po janë 1/3 e popullsisë Tiranës. Dhe fokusit e këndet e lodrave, çertet e kopshit besoj që ka pasi impakt. Qyteti është bërë më i mirë. Tani kemi kaluar ke fasha tjetër. Dhe prandaj janë shkollat dhe qendrat rinore dhe piramida si një hapësirë për të mbushur këtë vakum. Thën kjo, t'i jap tani edhe një sugjerim personal. Un jam aktivizuar përveç se drejtoja senatin te Sami Frashi, po organizoja edhe këto që quheshim spektaklet apo festat edhe diskot edhe harbimet. Po isha edhe te ekipi i basketbollit të shkollës, ndërkohë që edhe merresha me punët e mia që lekët xhepi ti nxjerrja vet. Pra edhe punoj. Flas për vitin 97. Do të thotë që dhe kjo historia që shteti është dado i cili do të japi sis dikujt nga momenti kur lindet deri në momentin që largohet nga kjo jetë, çdo gjë e lidhur me shtetin, edhe kjo është një legjendë urbane që nuk mund të ekzistojë. Shteti mund të ofrojë disa nga këto facilitete. Por ama vetë organizimi, vetë mobilizimi, vendosja në jetë e projekteve duhet ndodhi edhe pa shtetin. Pra dalë ekspertë Kennedy's që mos... Ti çfarë mund të bësh? Eksakt. Jo çfarë mund të bësh. Pra ne mund të bëjmë këtë infrastrukturë me kushtet që ka Tirana. Ti vetë çfarë do të bësh? Dhe më vjen mirë që gjithmonë më shumë po shoh të rinj. Për shembull Tirana Art Fest, bashkia ofron vetëm fonin, ndriçim dhe trajnerët. Po të gjithë talentet dalin nga gjimnazet që vetë organizohen, dikush për këngë, dikush për vallëzim, dikush për iniciativa për dizajn. Pra në këtë sens, gjithmonë më shumë shteti ose roli i bashkisë duhet të jetë si ajo majaja që mund ta afrojë bukën. Po brumi duhet ekzistoj zoti, në ato zoti Velia, që të kalojmë në periudhën. Kurse për këshillin bashkiak, po që më intereson shumë si pyetje. Di të them një gjë. Kjo nuk është fare punë moshë. Dhe këto kuotat për moshë në fakt e fyen rinin. Pra është një mënyrë për të thënë shko, po ju vëmë dhe ju për qok, që të themi që ne edhe jemi të rinj. Pra jeni kundër politikave të lësisë. Jo, un jam për punë aftësish. Nuk ka çun dhe god staff që më kalon përpara syve që un nuk sigurohem ta rekrutoj. Pra nuk po i bëni nder politikës, është në interesin e kujdo që merret me drejtim publik që të gjejë më të mirët. Pra këtu drama ose stresi nuk duhet të jetë a jam mjaftueshëm i ri që t'i bin sy këtyre. Këtu duhet të jem a jam mjaftueshëm i mirë, a jam mjaftueshëm i përgjeshëm, a jam mjaftueshëm i aftë. Po i tham kësaj përgjigje po, ajo rinisë është një bonus i mirëpritur. Po fokusi duhet të jetë te kjo. Them kam parë shumë raste ku dikush më mirë se na duhet kjo kuota rinore. Po kur ti e shef janë të paaft dhe që janë objekt butaforie, si shfrytëzohen. Përkundrazi, më shumë i sjell tur për rinin se sa realisht ju ka rezultuar. Ka rinit aft me këto tipare që unë them kjo nuk është ose kjo është edhe.
edhe ka dhe trinj edhe taft. Por njëra nuk mund të jetë ekskluzivitet. Vetëm mosha nuk është ekskluzivitet. Ajo që mbaj mend nga koha e mjaftit është, shko, nëse je i ri, ke energji, je i aft, fillo dhe bjerë në sy. Që të qëndrojmë dhe nuk është të thënë që të të katapultojë një parti. Krijo një organizatë, bëj një protest, bëj një shkrim që ti habisësh gjithë, hidh një ide në treg, organizoj një spektakël, bëj një forum si ky që po bëni sot. Që të qëndrojmë, tek mjafti, e cila ka qenë nga eksperiencat më të mira tuaja, besoj. Si e kujtoni atë periudhë, duke qenë se në atë periudhë mjafti ishte opozita, sepse nuk ishte në parlament, ishte opozita e vërtet ndaj qeverisjes së atëshme socialiste me krye zoti Nano. Tani që jeni pjesë e edhe zotin Berisha, ka qenë 2 vite me njërin, 2 vite po, me tjetrin. Më shumë ti mbajnë mend aksionet kundër zotit Nano. Që të ngelim këtë periudhë, si do tani që jeni pjesë e strukturës së Partisë Socialiste, a pendoheni ose a thoni që do të isha pak më i kursyer me zotin Nano në atë periudhë dhe harroni kontakte me të sot? Jo, s'kam kontakte dhe as personale? As personale. Dhe nuk pendohem nga diçka që unë kam besuar realisht dhe që doli e vërtet. Unë besoja realisht që ai leadership një pjesë tjetër është sot pjesë e Partisë Socialiste. I vjetër. Po lideri flas për kryeministrin e Partisë Socialiste. Po. Dhe po nuk është vetëm kryeministri pjesë e Partisë Socialiste. Aty më po personifikohet përgjithshmëria, pra ka një fjalë anglisht që thon where does the bucket stop? Ku ndalon kova? Pra kur ti ndalon kovën e përgjithësisë, nga zëvendës ministra ke ministra ke zëvendës kryeministri, ndalon ke kryeministri. Pra aty ndalon kova përgjithësisë. Dhe historia më provoi që kisha drejt. Pra ndryshimi i leadershipit të Partisë Socialiste solli suksesin e Partisë Socialiste sot. Dhe unë nuk e mohoj atë, unë isha i majt, por nuk mund të vazhdonin gjërat ashtu. Siç po shkonin, me atë menefregizëm dhe me atë arrogancë. Dhe shikoni sot që ai transformim kjo që filloi në 2005 s'm rezulton kështu. Domthonë nuk ka parë Shqipëria një kryeministër si sot që t'i përgjigjet njerëzve në kohë reale, që të shkarkojë zyrtar të papërgjeshëm vetëm se dikush i shkruaj si një mesazh në Facebook dhe që u provuaj që ishte vërtet. Pra në këtë sens, ai transformimi i Partisë Socialiste që solli Edi Ramën në krye të punëve të vendit, dhe që atë histori suksesit bashkisë e çoi në një reformim Partisë Socialiste, e cila sot fitoi e vetme, unë them që historia provoi që ai grupi jonë rinor kishte drejtë. Që mbetemi te mjafti. Kërkojnë ndryshim tek e majta, ai ndryshim erdhi, Edi Rama fillimisht reformoi Partinë Socialiste, sot po reformon vendin. Kështu që historia na provoi që kishte drejtë. Që mbetemi te mjafti, një pyetje më shumë për kuriozitet. Gjatë kësaj periudhe bënë të opozitë bashkë me zotin Berisha, më të ishte kryetari i Partisë Demokratike. Ka pasur oferta nga i drejt jush, ndaj mjaftit për të bashkëpunuar dhe si jeni përgjigjur në rast se po? Shiko, sigurisht që jam përgjigjur negativisht, se ndryshe të ka pasur. Do isha... Do të ka pasur. Duhet të kuptosh që këta politikanët, le themi këta dinozaurët, e mbrojtur në kone e komunizmit, janë gjithmonë në përpjekje për të rekrutuar të rinj, më shumë për të mbajtur veten e tyre gjallë sesa për të reformuar veten. Për të përdorur. Dhe mjafton të shikosh dhe fakti që bëra drejt vendimin e duhur atëherë për të thënë shko, fakti që unë jam kundër asaj qeverie socialiste, nuk më bën më pak të majt. Përkundrazi, më bën një të majt të angazhuar dhe seriozisht shqetësuar për mënyrën se si po shkonin gjërat. Pra ka pas oferta për të joshur. Kështu që mënyra se si përfunduan të rinj në Partinë Demokratike ku spati reformë, po pati vetëm pudër dhe makiaj me rini në fytyrën e plakur të dinozaurëve të politikës, tregoj që ishte një farsë dhe që nuk ishte prej vërtetë, ishte gjitha falsë. Dhe në Partinë Socialiste ky reformim ndodhi? Në Partinë Socialiste kjo është për shkoni ministrat që janë sot. Sa veta kanë qenë aktivistë shoqërisë civile, pra ka pas hapje, ka pas reformim, ka pas njerëz të rinë të lançuar dhe të angazhuar. Pra një parti që nuk ndalon së rinovuari, është një parti që ofron shpresë. Një parti ku një njeri rris i zhgullë breshke me qindra vite se në politikë. Zoti Bashë është një figurë e re që erdhi përmes Skopit. Okej. Faktum do të thonë të lëm çik hapësirën e politikës. Nuk do të thonë se po detyron të bëj avokatin e një partie që në fakt e kam kundërshtar dhe kam mundur. Kështu që nëse kanë mbritur në këtë pikë që duhet t'ua bëj unë avokatin, do thotë që është ditë e trishtë. Propozita në vendi meriton një opozitë më fort. Fakt edhe unë për pjesën politike dhe pjesën për diçka për që ta lidhja me jetën tuaj personale në fakt. Edi Rama po bën punë të mirë. Ju gjithashtu për Tiranën po e kthenë në një qytet modern. Apo prisni ju që ta lindni fëmijën tuaj mbasi ta bëni Tiranën dhe Shqipërinë një vend perfekt? Duhet kohë e largë. Kjo është ka në fakt shumë njerëz më thonë me humor. Shumë shqetësor. Shumë njerëz më thonë me humor. Ha më ndani tani dhe pastaj thonë
Jo, në fakt xhanën po morëm me kalamajt e tu, pastaj biçet harrosh to kopshtet çerdhet tona. Kështu që vazhdo të çik rregullon to pastaj. Edhe pa harrë vetë. Ose lëndra ato ose gjë. Në pjesën më të madhe i kemi sistemuar. Fal bujarisë edhe të shumë njerëz nga sektori privat, më vjen shumë mirë për këtë. Deri dje i thoshim fjala afaris ose biznesmen, shihni si fjalë negative. Ta pranojmë, jetojmë kapitalizëm. Do thotë që kush ka ambicie, kush merr risk, kush merr kredi në bankë, filloi një biznes që punson njerëz, këta njerëz që duhen mbështetur. Ka dhe një shtim të prindërve që i çojnë tani në kopshtet e çerdhet shtetërore, ka një pasigurie. Ka një stër shtim. Në ditën kur morëm bashkinë, vetëm 30% e vendeve ishin plotësuar. Sot kemi nga 8 deri në 11 kërkesa për një vend. Më thoni zoti Veliaj, disa arsye, 1 2 3 4, pse një prindër ta çojë fëmijën në një çerdhe apo në një kopër shtetëror? Për cilat arsye të reja për këtë? Spari, sepse ne nuk kemi të prirur nga ndalimi nga privati, nuk kemi të prirur nga fitimi, por nga shërbimi. Pra nëse doni t'ju jap një informacion, ne e subvencionojmë 7 fish. 7 fish, një çerdhe dhe një kopsh. Pra për çdo 1 lek që paguan, për ushqimin, për telefonin, për çdo 1 lek bashkia paguan 7. Do thotë që të gjitha subvencionohen. Pra po të ishte çka paguajnë njerëzit, kjo nuk del kurrë. S'paguhet asnjë 7, asnjë 8. Pra në këtë sens prirja është tek shërbimi. Së dyti, filtri është shumë rigoroz. Nuk punojnë kushërinjë, nipa, embesa këtë për të justifikuar kostot. Kalojnë njerëz që kalojnë portal, kalojnë testet, duhet të sjellin certifikatat e tyre, kalojnë nëpër intervista. Ne kemi dietolog për ushqimin. Ushqimi në pjesën më të madhe është vegetarian, pra për të mësuar fëmijët larg skuqurave, larg le themi ushqimit shëndetshëm, në pjesën më të madhe të çerdhe kopshtëve tona për drek do hani brokoli, mashurka, patulxhan, edhe jo patate të skuqura. Pra në këtë sens jemi shumë herë më të kujdesshëm. Plus edhe mbikëqyrja që bashkia i bën, ne kemi inspektor jashtë sistemit të kopshtëve çerdhe që i kontrollon. Pra kemi aq shumë filtra përpara se dikush të ofrojë shërbim çerdhe në kopshtë dhe siç shihet edhe nga lista e historive, ne nuk kemi skandale në çerdhe dhe kopshe publike. A, nëse ka një vretje, sigurohemi që adresohet me njëherë. Nuk më rezulton shumë ke ato private. Ndaj dhe besoj që kjo shtimi besimit tek publika është diçka që unë besoj si i majt. Arsyeja që më bën mua socialist është se unë nuk besoj që dora e fshetit tregut zgjidh gjithçka. Zgjidh disa gjëra, por jo gjithçka. Sigurisht. Dhe në disa raste ku shërbimet duhet subvencionohen, se me çmim tregu janë papërballueshme, dora e dukshme dhe e përgjeshme e shtetit, bashki, qeveri, ministri. Por një kundër Adam Smithit. Nuk jam kundra. Unë besoj në një rrugë tretë. Tek pyetjet e fundit, ku ca gjëra fjala vjen. Pastrimin privati nuk po e bën dhe mirë Tiranë. Në pjesën qendrore të Tiranës e ka marrë kompania publike e bashkisë po e bën më mirë. Ndërkohë me bashkinë e Veronës. Ndërkohë me Veronën, prapë një ent publik. Ndërkohë disa gjëra si ndërtimi i shkollave, bashkia mund të ndërtojë 4 vit, po jo 20 në vit, si ka ato financa. Këto financa mund t'i mobilizojë privati dhe ne e paguajmë me këste. Pra, meqense po flasim, po mundohemi të gjejmë mënyrën më të mirë publik-privat aty ku na funksionon për interes qytetit. Meqense po flasim për punët publike, cila është ajo gjë që u bën më shumë krenar këto 2 vite që kanë realizuar? Një të vetme, lutem. Se kam pas mundin që të hartoj këto. Bazë shkolla, do janë shumë. Pazari, ndoshta Sheshi Skënderbej, shkollat, Bulevard i Ri, ndoshta. Edhe diçka për pazarin. Sepse do të tregojnë fund fare ndoshta në fund mandati se kush do jetë puna më e madhe. Mbasi të mbaroni mandatin dhe ndoshta nëse s'do ketë një mandat tjetër si kryetar bashkie, ku e shikoni veten? E shoh veten të jap mësim, mund të bëj shumë mirë mësuesin ose pedagogun. Ndoshta edhe kjo është dhe arsyeja që po investohet dhe po punohet kaq shumë te shkollat dhe tek fëmijët. Mos keni një dëshirë për të marrë fëmijët. Ajo është një punë tjetër që ka të bëjë me njerëzit. Pra, domethënë pasioni im është punoj me njerëzit. Dhe besoj që pas një angazhimi politik, një gjë tjetër që të lidh me njerëzit është mësim dhënia, ku ndan çka ke bërë mirë, çka ke bërë keq, çfarë mësimesh ke nxjerr. Për të shpejti do të shoh në aulat e fakultetit. Perfekt. Që të qëndrojmë pak po prap tek investimet publike, në fund të mandatit besoni se do jeni kryebashkiaku i cili garantoi qytetit Tiranës ujë 24 orë dhe pas ju jeni ju vetë keni deklaruar që nuk jeni kryebashkiaku numër 1 për çështjen e perave, pasi është ai Elbasani që ka bërë më mirë. Gjithashtu është dhe i korqë se ka bërë punë më të mirë me ujë. Pra duat di, në përfundim të mandatit, do jeshtë i kryebashkiaku nr. 1 i të gjitha kryebashkiaku. Nëse do ishim nga korqa dhe nga tërë, do të kryebashkiaku jo të është mi mirë se kryebashkiaku i. Në përfundim të mandatit, jetoj në Tiranë. Në përfundim mandatit të parë jo, se koha për reformën e ujit është 5 vjetë. Ne sapo kemi mbyllur, le themi, negociatat me Berzhin për lotin e parë të kredisë
dhe sigurisht këto qytete nuk janë rritur me përmasat e Tiranës, pjesë më të madhe janë zvogëluar, pra Tirana është pesfishuar. Kështu që në këtë sens, plus që këto vendime që kanë sjellë këtë përmirësim sot për plerat në Elbasan dhe për ujin në Korç, janë marrë para 10 vitesh, që ja shohim dukun sot. Pra duhet marrësh një vendim të guximshëm sot, të durosh gjithë baltën, toksinat, helmin dhe histerinë dhe të rezistosh derisa të ja shohësh rezultatin dhe thuash ja pra kjo ishte për çfarë luftonim atëherë kur u bë gjithë ajo gurgule. Kështu që besoj në fundin e mandatit tjetër ne do kemi jo vetëm implantin më të mirë të trajtimit mbetjeve në kthim energjetik, po edhe sistemin më të mirë të ujit të pishëm nga çezma në Tiranë. Po të dyja këto janë besoj. Është një premtim që publiku e dëgjon zoti vetë. Në fund e di dhe siç ju thash nuk bëj premtime që janë realizuar apo e pyeta. Kështu që në fundin e mandatit tjetër, pra ky mandat do dhe një vit e pak. Kështu që në këtë sens kemi kërkuar një kohë 5 vjeçare, jo 10 sa mori Korça dhe Elbasani, që t'i shohim dukun, pra t'i shohim Leverdin këtyre vendimeve të guximshme që kemi marrë sot. Ndoshta e di që keni shumë pyetje, po të fundit të fundit, për ta përmbyllur. Ndoshta edhe për ta përmbyllur. Për të ndaluar një moment, edhe ti thoni vetvetes. Jeni aty këtu ku jeni sot, në këtë pozitë, në këtë karrierë ose këtë sukses që keni sot. Është ajo që doni që kur filluat ose vendoset që do merrem me X gjë dhe do ta çoj deri në fund? Të them sinqerisht çka mendoj këto ditë. Ajo që unë mendoj është që ka shumë ka një disproporcion të meritës apo le të themi dhe të vlerësimit publik për administratorët dhe për politikanët, që nuk qëndron në këto përmasa që publiku e mendon. Ajo që unë mendoj sinqerisht qytetin e Tiranës, po sinqerisht dhe kam ditë që e mendoj këto, unë kam një log, le të themi një sistem raportimi edhe në celular edhe në kompjuter, ku shoh mira incidente në ditë në Tiranë. Tani që po vija, ne mund të kemi bërë rrugën e Alidemit këtu, edhe Ali Shefqeq ka dalë një mrekulli dhe vjen më shpejt ke një 24, po përsa kohë që mentaliteti akoma është i diku që i qonë lopë të ushqenke, plerat dhe dhidhe i derë gjitha në tokë, dhe tani që vija unë këtu duhet lajmëroj dhe pastrimi që të vita pastroj, pra, kur, po të si kjo, në një ditë, në një ditë janë mira i gjërë. Në unë them që herojnë të këti qyteti janë, ata që janë zjarë fiksa, që punojnë me ne, për ditë dhe që shpëtojnë duke filluar nga katandia e njerëzve dhe librat e bibliotekës kombëtare, ata të policisë bashkiake që kanë rroga shumë modeste, që marrin gjithë vrerin e çdo histerie që po ta kapësh fotografi duket sikur mos shit ambulancë. Po shkel, po pra po, po për sa kohë që bashkia ndërton. Po e njoh mirë këtë pjesë. Për sa kohë që bashkia shet, për sa kohë bashkia ndërton tregje, dhe tregjet rimbosh dhe ti do ta shesësh muke dera e shkollës, kjo nuk shkon. I e kam thënë herë tjera, ka vetëm një moment. Nuk ka rëndësi i krishterë apo musliman, se ca i quajnë biri i Zotit, ca i quajnë profet, po një moment kur Krishti ishte i dhunshëm, kur tempulli ishte kthyer në pazar. Në qofë se ne i themi shkollës tempull, dhe veshim reqipetat, dhe ndrohim këpucët, dhe veshim bathjet, dhe shesim në derë të shkollës, si dhe pa tjetër që dikush dhe ta bëjt keqen. Si dhe thënë, ja ku është tregu, shqit në treg që këtu të shkojnë fëmijet të mësojnë dhe mos të bëjnë. Pra, heronjt e qytetit janë këto, edukatorët e çerveve dhe të kopshteve. Heronjt e qytetit janë gjithë këta që pastrojnë dhe kur u them njerëz që thonë Tirana shumë qytet më i pastër. Po më po i them, po e di me çka kosto njerëzore në shumicën e vendeve të rajonit ton, pastrimi ndodh dhe të qytetëve të Shqipërisë një herë në ditë. Tirana ndodh 3 herë në ditë. Pastaj në vendet bashkimit evropian, Italia e Veriut, Gjermani ndodh një herë në javë, pra ditë në martë ose ditë në enjtë të vjen pastrimi. 3 herë në ditë. Pra një sforcë njerëzore. Dhe unë them që përpara se të më pyesësh çfarë ndjej unë për këtë arritje etj etj, që patjetër që ndjehem mirë për gjërat që po bëjmë me qytetin, jam thellësisht i ndërgjeshëm që heronjt e Tiranës janë këta që prodhojnë zgjidhje për këto 1000 incidente që çdo ditë regjistrohen, që ndonjëherë jam i pavëmendshëm dhe më duket vetëm si statistik, po pastaj kuptoj, duke filluar nga dhia, ke një varr që dikush e kishte zaptuar, ke një ndërtim pa leje, tek një trotuar i liruar, ke një makinë, një të forti që bën si gangster për gocat me uniformë me biçikletës policisë bashkiake, etj etj. Pas gjithë këtyre incidenteve që janë zgjidhur, është fytyra e një njeriu i cili ka një familje, por që është hero i qytetit tim dhe që meriton gjithë respektin tim. Pastaj, për çfarë meritë mund të kemun që i koordinojnë gjithë ata njerëz bashkë? Ju jam shumë i mirë, po them që barën më të madhe e heqin ata njerëz që ndoshta kurs do ishin në televizor, por që bëjnë çudira për ta mbajtur të qytetin në këmbë. Zoti Verbia, për fund një kuriozitet më shumë, ju shohim shumë aktiv sikur në rrjetet sociale, po edhe mediatikisht.
Madje kanë lindi sabatuta, mund të themi që çdo moment që hap televizori mund dali Evelia. Shiko, unë si ndodh? Unë i them njerëzve. Ku gjeni kohën? Unë i them njerëzve. Siç ka kohë për të bërë keq, ka edhe kohë për të bërë mirë. Absolutisht. Ka edhe kohë për të bërë punë. Pra, kur gjithë timi ledi del koha për të pi kafe pafundësisht. Nëse i eviton ato kafe, mund kishë bërë punë pafundësisht. Dhe studio u them njerëzve, dy akuza mund të më bëjnë. Ose që si japim fare informacion, si japim shumë informacion. Më mirë jam fajtor që japim informacion për çfarë ndodh. Informacioni nuk është reklam, ose nuk është vetëm reklam. Është një mënyrë për të thënë, me këto taksa u bë kjo, ose kjo nuk u bë me taksa. Këtë ja morën filan biznesmeni. Është çështje transparencë. Që bëri këtë çer. Se në njëherë njerëzit thonë ku i gjen gjithë lekë. Po në njëherë, për shembull, pemët që mbollëm dje, që ishte në Farg, PCP Orbital, ishte nga një kompani postare. Dy pemë një makinë, me një kompani postare e cila tha ne kemi 100 makina, duhet mbjellim 200 pemë që ne të zerojmë efektin. Pa. Pra, është një mënyrë për t'u dhënë atyre një vlerësim, të themi, ej, nuk shkoj pa e vënë re. Ne vlerësojmë këtë. Pse? Spari do inkurajoj dikë tjetër thonë, "Oh, po kur bëri kompania e tyre, pse mos bëjmë ne 200 pemë?" Mua kjo më intereson, pa mundësi për të financuar gjithçka, më intereson të filloj një garësh ndeshme bamirësie kush bën më shumë. Së dyti, vërtet ti mund të thuash, ama kjo tani është një rrugë laprak, unë që jetoj në studio, pse duhet ta shoh? Informacionet jep dhe shpresë, se thotë, shiko, është vetëm çështje kohe, për sa kohë që çdo ditë po rregullohet një rrugë, do vi dhe koha e rrugës time. Por në momentin që ata shohin që s'po bëhet progres askund, njerëzit thonë, "Më mirë këta s'po punojnë askund, pse s'bëjnë këtë time?" Kur shohin që je duke bërë diçka, e kuptojnë që është vetëm çështje rradhe. Në Tiranë janë 10,000 e ca rrugë. Tani edhe me këto të fshatra, kanë qenë 9,980 ca, janë bërë 10,200. Tashi, me 10,200 për definicion, një do jetë e parë, një do jetë 10,200. Por, përsa kohë që njerëzit shkojnë progres çdo ditë, u jep dhe shpresë, dhe thonë, është vetëm çështje kohë që me këto financa modeste vi dhe rradha ime. Kështu që për këto që bezdisit i them, po mirë, një pyetje ndro kanal, një pyetje po ishte dhe ose mos bëj follow në asnjë rrjet. Kështu që donjëherë kur dëgjon njerëz që thonë, më del tërkon Facebook, i them, po mirë vëllai, ty të detyroj njeriu ta ndjekësh mos e ndiq. Vëllai ta po. Po ti më thua se abonim, jemi të varur tani dhe zoti Velia jeni shprehur që një ditë një punë. Kush është dita e punës sot? Dita e punës sotme ishte hapja e pikës informimit për turistët në sheshin Skënderbej. Kemi marrë një nga hapësirat e atyre vetradave tek opera. Kemi bërë disa grupe që ofrojnë shërbime turistike bashkë, pra është një hall i madh ku bashkia le të themi ka pritjen kryesore dhe pastaj për guida të ndryshme, pra nëse do bësh Plumbasin apo nëse do bësh Ngjergjin apo Ujvarën e Krabës, apo surën e ciklopit, apo nëse do bësh Petrelën, apo nëse do bësh një tur të muzeve, apo të fasadave, apo të kalave, pra ke paketën aty. Kështu puna sotme, meqë është dita ndërkombëtare e turizmit, ishte hapja e pikës turistike për turistët që fatmirësisht duke prek kundën e duke të përgjishat, Tirana ka dy herë gjysmë më shumë turistë të dy vjetë, dhe unë e shof njësi mënyrë që bashkia merr taksa, po që kryon punësim. Është shumë kollaj të bësh histerikun thosh, "A çu dum në këtë kullën?" "Oh, ku në çfarë hotelesh? Do të vëmë gjithë te dhoma gjumit ta turist, pra këta duan hapësirë akomodimi, duan shërbim dinjitos, duan hapësirë ku të hanë." Do mos shërbim dinjitos. Kështu që në këtë sens e shoh që përveç faktit që Tirana është epiqendra e artit, e kulturës, e sportit, e financave, ekonomisë, e arsimit me universitetet, e shof potencialin që Tirana të jetë destinacioni numër 1 turistik edhe pse s'ka plazh. Amin. Zoti Veli, faleminderit për kohën tuaj. Ishte shumë kënaqësi. Jeni shumë angazhuar edhe në një pritje në tjetër aktivitet. Faleminderit edhe studentëve, punë të mbar. Ta bëjmë më shpesh. Faleminderit. Faleminderit edhe ju të nderuar shikues, do të shihemi me këndin e ekselencës në mërkurën e ardhshme. Kalofshi mirë. Shumë faleminderit, edhe ju uroj shumë sukses.